Edhe për kreun e partisë së Lirisë Ilir Meta, ish zëvëndës kryeministri Arben Ahmetaj nuk ka gënyuar kur ka thënë se nuk ishte fuqi të vinte në lëvizje qeverin për aferin e inceneratorve. Për Ilir Metën përgjegjësi kryesor i kësaj afere është Edi Rama. Korrupsioni është përshkallëzuar. Si tha dje, ish ministri Arben Ahmetaj. Tha, si që unë ka që fuqishëm sa të vija në lëvizje qeverin, tha, për të punë e inceneratorve. Normale. Nuk ka gënjur. Ai ka pjesën e vet, ka përgjegjësitë e veta si ministër. Por si mund të futen 17 vendime të paligjshme në një ditë, të cilat me procedura normale do të kërkonin 6 muaj. Vetëm me urdhër të Edi Ramës, që të vazhdoj të vjedhi Edi Rama, qytetar Edi Ramës e të Shqipërisë. Dhe jo nuk kaq, po edhe që t'i fusi edhe shokët e ti, apo bashkëpunëtorët e ti, një nga një në burg, si që futi të. Njërë Lefteris, njërë të, njërë Sajmiri, njërë të, vetëm që të shtyjë ditët e veta dhe agoninë e vetë, sepse është i pashpresë. Mëtej Meta quajti Ramën armik të shqiptarve që si pas ti, shfrytëzon edhe fatkeqësit për të vjedhur. Si pas Metës, kjo qeveri ndërton rrugë shumë më të shtrenjta se fqinjet. Gjatë kohës Rama formës, pasaj reformës në drejtësi, që kjo zbatoj në mënyrë antikushtetuse, ka rënë 26 vënde, nga 2016 e deri tani. Sepse fondet, lekët, buxhetit që do të shkonte për rritjen e pagave, për rritjen e pensioneve, për rritjen e ndihmës ekonomike, shkon për të bërë rrugë që janë 5 herë më të shtrenjta se në vendet të fqinje, edhe shumë herë më të shtrenjta se në Greqi, e se në bashkimin evropian. Janë të pandalshëm në rrugën e tyre dhe në marrëzim e tyre, kanë humbur çdo ndjenjë të përgjegjësisë së detyrës, përgjegjësisë publike, por edhe të anës njerëzore. Duke folur në takimin me strukturat e Partisë së Lirisë në zonën e Laknasit në Kamëz, Ilir Meta tha se kjo qeveri duhet të ndëshkohet në mënyrën e merituar.